Mirëmbrëma shikues të Euro News Albania, do të njemi me zhvillimet kryesore të ditës. Shqipëria dhe Rusia përplasen në Këshillin e Sigurimit në OKB, shkak vendimi kryeministrit Rama për t'i dhënë fjalën presidentit të Ukrainës. Tërheqja e trupave ruse nga Ukraina dhe njoja e zonave ekonomike në detin e zi prezantohen nga Zelenski si dy pika paraprake për paqen. Plagoset me armë efektivi shqiponjave në Tiranë, në kërkim autori, policia vendos 20.000 euro në dispozicion. Stadiumi i Albania mund të mbyllet pjesërisht, shkak incidentet ka tifozët, UEFA paralajmëron Federatën e Futbollit. Kryeministri Edi Rama ka drejtuar këtë të mërkur debatin e hapur të nivelit të lartë në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku Shqipëria mban presidencën. Ky takim nuk ka kaluar pa përplasje mes kryeministrit Rama dhe përfaqësuesit të Rusisë, dhe për këtë shkak është bërë presidenti Ukrainës Zelenski. Debati hapur i nivelit të lartë në Këshillin e Sigurimit në OKB, i drejtuar nga kryeministri Edi Rama, filloi që në minutat e para me një përplasje mes tij dhe përfaqësuesit të Rusisë. Gjithçka nisi pasi kryeministri Rama lajmëroi se presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelenski, do të mbante fjalën përpara se të flisnin anëtarët e Kombeve të Bashkuara. Këtë gjë nuk e pranoi përfaqësuesi nga Rusia. Mbi çfarë propozoni që t'i jepni presidentit të Ukrainës Zelenski fjalën përpara se të flasin anëtarët e Këshillit të Sigurimit? Ata që kanë interes të drejtpërdrejtë për çështjen në diskutim mund të flasin përpara anëtarëve të Këshillit. Ky nuk është një veprim i posaçëm i presidencës shqiptare, por një vimësi e një praktike e konsoliduar e këtij Këshilli. Në cilësinë e presidentit të Këshillit të Sigurimit, Edi Rama i ofroi një zgjidhje delegacionit rus në mënyrë që Zelenski të mos e merrte fjalën përpara anëtarëve të Këshillit të Sigurimit. Ka një zgjidhje për këtë, nëse bini dakord, ju ndaloni luftën dhe presidenti Zelenski nuk do të mbajë fjalën. Ajo çfarë bëri të rëndësishëm atë këtu dhe çfarë bën të rëndësishëm për të gjithë ta dëgjojmë e më pas të diskutojmë, vjen nga diçka që i keni nisur ju dhe jo ne. Do doja t'ju paralajmëroja se nëse sot në fakt ju miratoni vendime duke i rënë çekiçit, atëherë presidenca shqiptare do të përballet me një praktikë të dukshme të shkeljeve të Këshillit të Sigurimit dhe natyrisht i bie që të tregoni që me mbështetjen e këtij parimi rregullat nuk vlejnë për ju. Volodymyr Zelenski nuk ishte vetmja përplasje, delegacioni rus kundërshtoi edhe praninë në sallë të ministrit të jashtëm të Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani, i cili ishte aty si përfaqësues i OSBE. Po, përfaqësuesi OSBE-s është shqiptar nga Maqedonia e Veriut, por nëse do të ishit më i qartë se cili është problemi, do të isha i lumtur të ndihmoja. Kjo nuk ka të bëjë me shtetësinë e tij. Ne kundërshtuam përfaqësinë në këtë nivel dhe këtë ja bëmë dije dje presidencës shqiptare. Më tej Rama mori fjalën si përfaqësuesi i Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit, ku jo vetëm mbështeti Ukrainën, por dha edhe një mesazh për Kosovën. Pavarësisht sa përpiqeni, pavarësia e Kosovës është sankcionuar nga Gjykata Ndërkombëtare Penale, kreu i 14 i kësaj karte të Kombeve të Bashkuara. Gjykata Ndërkombëtare Penale nuk mund të shërbejë si pretekst për rëmbim territoresh apo aneksim të palishëm. Shqipëria e ka bërë zgjedhjen e saj që të qëndrojë të ngrihet për paqen, zhvillimin dhe përparimin, të qëndrojë krah të agresuarit dhe jo agresorit, të qëndrojë për krah dhe me Ukrainën. Përpara mbajtjes së debatit në Këshillin e Sigurimit, dy delegacionet, ajo shqiptare dhe ukrainase, u takuan dhe Rama e Zelenski firmosën deklaratën e përbashkët, ku zotohet se Shqipëria do të qëndrojë krah Ukrainës për aq kohë sa ka nevojë, do të mbështesë Ukrainën që të bëhet anëtare NATO-s dhe do të ndihmojë në rindërtimin e vendit pas luftës. Pavarësisht kundërshtisë nga Rusia, presidenti i Ukrainës arriti të mbajë fjalimin në Këshillin e Sigurimit, ndërsa pala ruse u përfaqësua nga ministri i jashtëm Sergei Lavrov. Distinguished Prime Minister Rama, I'm grateful to the Albanian presidency for the organization of this meeting. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski mori fjalën në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, pavarësisht kundërshtisë nga përfaqësuesi Rusisë. Fokusi ishte i qartë që në nisje, Moska duhet të ndalë agresionin ndaj Ukrainës që zgjat prej 574 ditësh. Dhe për të arritur një paqe mes dy shteteve, Zelenski prezantoi dy hapa paraprak. First, complete withdrawal of all Russian troops. Fillimisht duhet të tërheqë të gjitha trupat ruse, përfshirë flotën në detin e zi, si dhe të gjithë mercenarët dhe grupet paramilitare ruse nga i gjithë territori sovran i Ukrainës, me kufi tan të njohur ndërkombëtarisht në vitin 1991. E dyta, rikthimin e kontrollit të Ukrainës në të gjithë territorin dhe në zonat ekskluzive ekonomike në detin e zi dhe në detin Azov. Sa i përket negociatave, ne nuk i refuzojmë ato. Presidenti rus Vladimir Putin ka folur për këtë shumë herë, edhe së
fundmi, dua t'i kujtoj të nderuarit sekretarit të shtetit se presidenti i Ukrainës Zelenski ka nënshkruar një dekret që ndalon negociatat me qeverinë Putin. Nëse Shtetet e Bashkuara janë shumë të interesuara për to, mendoj që nuk do të jetë e vështirë që të jap urdhër që dekreti i Zelenskit të anullohet. Formula e paqes e Ukrainës, e cila përmban 10 pika dhe që është prezantuar prej gati një viti, ishte sërish në fokus të fjalimit të Zelenskit, i cili kërkoi përfshirjen e liderëve botërorë në mbështetje të saj. Por edhe reformimi i vetë organizatës së Kombeve të Bashkuara do të ishte një mënyrë që sipas Zelenskit do ta ndihmonte në parandalimin e konflikteve të reja. The composition of the permanent members of the Security Council should reflect Kompozimi i antarëve të përhershëm të Këshillit të Sigurimit do duhet të reflektojë realitetin dhe drejtësinë. Ukraina e konsideron të padrejtë që miliarda njerëz nuk kanë përfaqësuese të tyre të përhershëm në Këshillin e Sigurimit. Bashkësia Afrikane duhet të jetë këtu e përhershme. Azia meriton përfaqësim të gjerë, pasi nuk mund të konsiderohet normale që shtete si Japonia, India apo bota islamike qëndrojnë jashtë Këshillit të Sigurimit. Gjermania është kthyer në një garantuese globale të paqes dhe sigurisë. Amerika Latine duhet të përfaqësohet këtu si e përhershme, ashtu edhe shtetet e Oqeanisë. Rasti i Ukrainës, tha Zelenski, duhet të shërbejë për shtetet anëtare që të japin mbështetje për ndalimin e luftës, por edhe në reformimin e organizatës më të rëndësishme në botë. Një efektiv i forcave Shqiponia në Tiranë ka mbetur i plagosur pasi një person qëlloi në drejtim të policëve që kishin shkuar për të ushtruar kontroll. Autori është identifikuar si Klerend Bozhani dhe ndodhet ende në arratim. Policia e shtetit ka vendosur 20.000 euro në dispozicion për çdo informacion që ndihmon për vendodhjen e të arratisurit. Ky është Klerend Bozhani, aktualisht personi më i kërkuar në Shqipëri. 42 vjeçari plagosi me armë zjarri pas ditën e së mërkurës një prej efektivëve të forcës Shqiponia. Gjarja ndodhi në afërsi të banesës së autorit, në lagjen e kinostudios në Tiranë, pasi policia kishte marrë informacion se një person lëvizte armatosur në atë zonë. Kërkesa për kontroll duke se ka tensionuar situatën dhe Bozhani ka qelluar në drejtim të policëve, ku një plumb ka goditur në bark policin Edlir Alleshi. Për autorin, person me precedent penal, është vënë edhe një shpërblim për lokalizimin e tij. Theksojmë se ky person mendojmë që është përsëri armatosur dhe ka shenja të theksuara depresioni. Vazhdojnë veprimet e policisë në vendin e ngjarjes. Jemi duke komunikuar në mënyrë të vazhdueshme me familjarët dhe me çdo burim. Policia e shtetit vendos në dispozicion të publikut shumën prej 20.000 eurosh për çdo informacion të vlefshëm që mund të jepet që çon në kapjen e këtij autorit. Efektivi plagosur u dërgua më njëherë në spitalin e traumës, teksa është jashtë rrezikut për jetën dhe po merr mjekim. Ai u vizitua në spital edhe nga ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili bëri thirrje atentatorit të dorëzohet. 31 shqiptar janë arrestuar në Itali gjatë një operacioni antidrog. Ata akuzohen për shpërndarje të lëndëve narkotike dhe armbajtje pa leje. Policia italiane ka shkatëruar një rjet shpërndarësish të lëndëve narkotike. 45 persona janë arrestuar në zonat Alba dhe Braa afër Torinos, 31 prej tyre shtetas shqiptar. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, ata merreshin me shpërndarjen e drograve të forta. Në kuadër të këtij operacioni, janë shpallur në kërkim 16 persona, ku dyshohet se fshihen në Shqipëri. Mediat italiane raportojnë se hetuesit ranë në gjurmët e shpërndarësve të drogës përmes përgjimeve që ju bën klientëve të tyre. Autoritetet italiane kanë ushtruar kontrollën në disa banesa, ku janë sekuestruar 860 gram kokainë, 415 gram marijuanë, 8.9 kg hashash, 12.930 euro para kesh, 600 gram vaj hashashi, një pistolet, 28 fishek, materiale për paketimin e drogës. Sergio Avdulla, Florian Perlika, Mateo Ceka, Emanuel Leshi, Renato Shkoza, Claudio Topalli, Zev Gjoni, Irena Gjoni, Eliona Lokani, Mirela Lufi, janë disa prej shtetasve shqiptar të arrestuar në shtetin fqinj. Ndërkohë, policia po punon për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në shpërndarjen e lëndëve narkotike. Shoqata e lojërave të Fatit kërkojnë që biznesin e basteve sportive ta drejtojnë edhe kompanitë që ishin para vitit 2019. Kërkesa ka nervozuar deputetin Erjon Braçe, i cili e ka quajtur thirrjen si shantazh të hapur ndaj parlamentit. Nuk ka asnjë argument që kompanitë shqiptare të basteve të mos rifuten në skemën e lojrave të Fatit.
Me këtë deklarat, shoqatat e sportit kërkojnë që ligji i ri që po diskutohet në kuvend të mos i përjashtojë ato nga e drejta për të rikthyer në këtë biznes. Kompanitë pastaj kur u mbyll biznesi, në asnjë rast nuk u tha që kompanitë zyrtare ishin të paafta ta menaxhonin. Atëherë pyetja shtrohet, pse në këtë ligj kompanitë që ishin dhe që sot mund të kenë interes të hynë e ndje vetën të penalizuar duke ju thënë që ju nuk mund të bëni këtë aktivitet po nuk patët një partner ndërkombëtar. Dyshimi ju në shumë i fort që nëse nuk hynë kompanitë që ishin, nëse nuk rikthehen ato të bëjnë, do të dështoj. Por kjo kërkesë nuk është pëlqyer nga Erjon Braçe, i cili e ka lexuar fjalinë e shytit si një shantazh të pastër që i bëhet parlamentit disa ditë para legalizimit të basteve online. Për vite të tëra me radhë, këta aktivitet e ka pasur në dorë krimi. Dhe mua më vjen habi, po ti nuk duhet përfaqësosh krimin të komision. Gjithë çfarë that këtu, sidomos ajo fjalia shumë interesante, që po su kthyen kompanitë që ishin, kjo gjë do vazhdojë të mbetet informale, është perceptuar si shantazh i qartë. Rregullat e reja në lojën e basteve online japin të drejtën e licencimit maksimalisht 10 kompanive, të cilat kanë si kriter kryesor përvojën në 3 vende të Bashkimit Evropian për të paktën 3 vite. Në Kukës këtë të diel do votohet sërisht për kryetarin e bashkisë. Pas largimit të Gjicit dhe me dy kandidat në garë, situata që ndoqi ekipi i Ronjus Zotbenja në Kukës ishte shumë e qetë. Pas Rogozhinës, që e përsëriti garën e 14 majit me të njëjtët kandidat më 23 korrik, Kuksi është bashkia e dytë në vend ku do të zhvillohen sërish zgjedhje lokale brenda vitit për të zgjedhur kryetarin e ri të bashkisë, që do e drejtojë qytetin për 4 vitet e ardhshme. Në 24 shtator, kuksianët do t'i drejtohen për herë të dytë kutive të votimit për të zgjedhur qytetarin e tyre të parë. Pas largimit të Safet Gjicit, gara këtë herë do t'jetë mes Emri Vatës nga opozita dhe Albert Halilajt nga Partia Socialiste. Me gjitha të, pritshmërit për këtë proces të qytetarët kuksian janë të ndryshme. Nuk ndikon fare, s'ka që më ndiku. Ndikon qeveria, s'ka li dhe zjedit këto. Qeveria i ka këtë gjana ndorë. Jo, këto do t'jesin t'japin përgjith Shqiprin me qitë dritë. Andoze mund t'kene... Se janë shkel dritë atë shumë njërës. Shumë. Na interesojnë shumë. Po, qam nuk kanë zhvak, nuk kanë zhvak pushime, dhe është dashi e bukurë, kënë orë. Në rëndon një gjajnë madhe. Për ne, si kokësion që njëna, që ka bonë, sa të gjithë si më në tonë. Fitoh, thaj që e meritat. Kanë dhe jërë si për kukësianët, duhet dalit të votojnë, juve si ju duhet? Po, normalisht që dhe dalin. Që dhe dalin për me votu për popë, jo. Në Kukës, të drejtën e votës, më 24 shtator e kanë 25.926 zgjedhës, të cilët do e ushtrojnë të drejtën e tyre në 74 qendra votimi. Më 14 maj, kur garuan 3 kandidat, përqindja e pjesëmarrjes ishte pak më shumë se 50%, dhe mbetet për të parë se sa do t'jetë pjesëmarrja këtë të diel, që sigurisht do të ketë ndikim edhe në rezultatin dhe fituesin e këtyre zgjedhjeve. Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut janë përplasur mes tyre për përbërjen etnike të banorve në Bashkinë e Pustecit. Disa donacione nga Bullgaria për Spitalin e Pustecit janë cilësuar nga politikanët e minoritetit maqedonas si skandaloze dhe ndërhyrje në censin 2023. Bashkia e Pustecit është shëndruar në mollën e radhës së sherrit mes Maqedonisë e Veriut dhe Bullgarisë. Disa donacione për Spitalin e Pustecit nga ambasada e Bullgarisë në Shqipëri janë kundërshtuar nga politikanët lokal maqedonas. Nënkryetari i Partisë Alianca Maqedonase për Integrim, Eftim Mitrevski, ka dënuar ardhjën e ambasadorit bullgar në Bashkinë e Pustecit në kohën kur po mbahet censi i popullsisë dhe banesave, duke cilësuar atë si një presion të hapur ndaj minoritetit maqedonas. Është krejtësisht jo normale. Është përzierje në punë të brendshme të këtij shteti. Si vizite e ambasadorit, ashtu dhe vizite e nënkryetares të Bullgarisë. Si e lejon shteti shqiptar që personalitetet të tilla tashi në kohën e censusit që të vinë të ushtrojnë propagandë këtu. Ne jemi qytetar shqiptar, ne po mbushim mot 100 vjet që ky shtet shqiptar na ka njohur,
me institucione, në asnjë dokument të shtetit shqiptar nuk figuron bullgar. Nga ana tjetër, ambasadori bullgar jashtë kamerave është shprehur se ky donacion mjekësor ka nisur para procesit të censit. Diplomati bullgar tha se vendi i tij nuk shqetësohet për numrin e njerëzve që do të deklarohen si bullgar, por më tepër fokusin e ka tek paqja me vëllezrit Maqedonas dhe tek mënyra se si perceptohet Bullgaria tek ata. Ambasadori Amerikan në Prishtinë deklaroi sot se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin planin Europian dhe përfaqësuesit Borrell dhe Lajçak për ndërmjetësimin e dialogut. Reagimi vjen pas kritikave që kryeministri Kurti bëri ndaj qëndrimit të Lajçak për dialogun Kosovë-Serbi. Kritikat e akuzat ndaj të dërguarit të Bashkimit Evropian për dialog Miroslav Lajçak nuk munguan as këtë të mërkur nga drejtues të institucioneve kryesore të vendit. Pas kryeministrit Albin Kurti, të njëjtin qëndrim e përsëriti edhe kreu i kuvendit të Kosovës Glauko Njufca. Kosova nuk mund të ecë asnjë hap përpara në procesin e dialogut nëse nuk e ka në horizont njohjen nga ana e Serbisë. Pikërisht duke e pasur këtë parasysh, ekspertët që e kanë përpilu marveshën e ohrit, e zgjeruan ombrellën. Qka është kësë zgjerimi ombrellës? Zgjerimi ombrellës është që aty tjetë njohja edhe asociacioni. Ta është Lajçaku për dhëtë vetëm asociacioni. Njohja i përket Serbisë kur do në jo. Në kjo është pozicioni Serbisë. Si pas ti, asociacioni bashkë me njohjen është çelësi i mundshëm për të ecur përpara procesit dialogut, por një goditje për qëndrimin e palës kosovare sa i përket ndërmjetësuesve të BE-s në dialog, u erdhi nga ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier. SBA besim të plotë e përfaqësuesi i lartë Borrell dhe përfaqësuesi special i BE-s Lajçak, si zbatues objektiv të kësaj politike, është e rëndësishme për të gjithë aktorët në këtë proces të pranojnë procesin në të cilin janë dhe të luajnë poker me letrat që u janë shpërndar, dhe duke punuar drejt zbatimit komplet dhe të plotë të marrëveshjes së ohrit nga të dyja palët, që është pritshmëria jonë. Zbatimi i plotë nga të gjithë është rruga përpara për Kosovën, drejt strukturave evropiane dhe euroatlantike. Po ashtu ai tha se dështimi për normalizimin e marrëdhënieve do të jetë pengesë e madhe për avancimin e rajonit në strukturat euroatlantike. Qëllimi i SBA-s mbetet shumë i qartë, kjo marrëveshje aktuale, kjo përpjekje për të avancuar marrëdhëniet e normalizuar është një hap i përkohshëm, drejt një qëllimi eventual të njohjes reciproke mes këtyre dy vendeve. Kjo duhet të ndodhë, nuk mund të keni paqe të qëndrueshme pa të. Por një dështim për të arritur marrëdhënie të normalizuara është dhe mbetet një pengesë e madhe për avancimin e këtij rajoni në institucionet evropiane dhe euroatlantike. Ambasadori Hovenier shtoi se po punojnë që ta ndihmojnë Kosovën dhe Serbinë që të kenë një të ardhme të qëndrueshme dhe po ashtu pret që shteti më i ri në Evropë të marrë vendin e merituar si vend i pavarur, sovran e i njohur ndërkombëtarisht. Në Maqedoninë e Veriut është marrë vendimi për të ulur me 10% çmimet e ushqimeve bazë. Vendimi i qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut për uljen e çmimeve të produkteve bazë me 10% do të hyjë në fuqi nga e mërkura, por vendimi thekson se ulje e këti 10%-qi duhet i referohet çmimeve të këtyre produkteve, si që ka qenë në datën 1 gusht. Thëndryshe çmimet e produkteve si orizi, mielli, pastat e të tjera do të jenë 10% më lirë se një muaj më parë. Por për qytetarët, ky vendim nuk reflektohet në xhepat e tyre. Jo, vallaket nalta, tulta hiç s'ka. A më që gjinja janë më social, në jam të dhe gjinja për ngranë, veç ledhina për kantonjera. Ja, me ndoni që janë qmimet e nalë të atë produkte dhe ushqimore. Sigurisht që po. A mundet bugjeti ju i me i përvalu? Po të shtu, duhet me i përvalu, s'kem që do. Inspektimet në teren vërtetuan se ulje ka patur tek produktet e qumshtit dhe të pastat, të cilat prej një gushtit kishin pësuar rritje më të madhe. Si zgjidhe një qytetare sugjeron që shteti të ndjek një politik nxitse për fermerët në fshatra. Çmimi i djathit kishte shkuar deri në 400 denar, kaçkavallit 800 denar, shumë është, askush nuk po i do as lopët, as djathin e shtëpis, as fshatin, të gjithë duan të hanë gjëra të gatshme, nuk bën kështu, lop dele, le të dërgojnë fshatarve dhe le të na sjellin qumësht me çmime të lira, e jo si kur tani, në 20 shtëpi të fshatit, vetëm njëra mban lopë. Përveç produkteve bazë ushqimore, ulje do të aplikohen edhe tek produktet e tjera si që janë pijet freskuese. Përveç dietra produkteve bazike ushqimore për të cilat ka patur një ulje prej 10% të çmimeve të tyre, është paralajmëruar që gjatë javës së ardhme do të ketë ulje prej të paktën 10% edhe për pijet, alkoholike dhe jo alkoholike.
Ulja e çmimeve në Republikën e Maqedonisë së Veriut sipas Ministrisë së Financave u bë me qëllim për parandalimin e rritjes së inflacionit. Synimi është që inflacioni të ulet deri në 5%. Marrëdhëniet tregtare ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Kinës po hasin një sër problematikash. Brukseli dhe Pekini akuzojnë njëri tjetrin për praktika të pandershme në tregtinë e automjeteve. Shqetësimet e biznesmenëve evropian lidhur me marrëdhëniet dypalëshe tregtare me Kinën janë shfaqur sërish. Një raport i dhomës evropiane në Kinë thotë se rregullat e reja për sigurinë kombëtare të Pekinit po pengojnë kompanitë huaja të veprojnë atje. Në një takim me delegatët kinezë, përfaqësuesit e dhomës evropiane u ankuan për qasjen e autoriteteve. Nuk mund të zgjidhen dy rrugë. Nga njëra anë, fokusohemi në masat e sigurisë kombëtare me regjimet regulatore që forcohen për të ulur varësinë, gjë që shkon në dëm të kompanive të huaja, dhe nga ana tjetër, zotim për reforma dhe hapje të tregut. Pyetja jonë është se çfarë lloj marrëdhënie është kjo? Shqetësimet u ngritën edhe nga Komisionerja e Bashkimit Evropian për Digitalizimin, Vera Jourova, në një takim të zhvilluar së fundmi në kryeqytetin kinez. Tensionet janë rritur edhe nga nisja nga Bashkimi Evropian i një hetimi mbi shitjen e automjeteve elektrike kineze në Evropë, me Pekinin që mohon akuzat për praktika të pandershme. Masat e marra nga Bashkimi Evropian shkelin parimet ekonomisë të tregut dhe rregullat e tregtisë ndërkombëtare. Ato nuk ndikojnë në stabilitetin e zinxhirit global të furnizimit në industrinë e automjeteve dhe nuk janë interes të askujt, as të vetë BE-s. Të dyja palët deklarojnë se duan të vendosin marrëdhënie tregtare të barabarta dhe mirëbesimi, por rrjedha e biznesit përballë qasjeve të kontestuara po rezulton një sfidë më vete. Në rajonin Nagorno-Karabakh është vendosur armpushimi një ditë pasi trupat Azerbajxhanit rifilluan luftimet. Pala armene ka pranuar një propozim të ofruar nga Moska që mes të tjera shparshikon uljen e armëve nga luftëtarët e saj. Trupat armene në rajonin Nagorno-Karabakh kanë pranuar propozimin rus të armpushimit 24 orë pasi ushtria e Azerbajxhanit nisi ofensivën e saj. Një nga kërkesat kyçe për të cilën forcat armene në rajonin e Kaukazit Jugor kanë rënë dakord ka qenë çarmatimi tërësor i tyre. Rreth 120 mijë armenë etnik jetojnë në enklavën që ndërkombëtarisht njihet si pjesë e Azerbajxhanit. Sipas palës armene, të paktën 27 persona kanë vdekur dhe rreth 200 të tjerë kanë mbetur të plagosur që kur Azerbajxhani nisi atë që e quan operacioni antiterror. 3 vjet më parë, azerët rimorën në kontroll zonat në dhe përreth Karabakut dhe të martën kërkuan një dorëzim të plotë të tij. Megjithatë, pas arritjes së armpushimit, presidenca azere ka deklaruar se do të takohet të njëjtën me përfaqësuesit armenë të rajonit në qytetin Yevlak. Qyteti në fjalë ndodhet rreth 100 kilometra në veri të kryeqytetit rajonal të Karabakut, Khan Kendi, i njohur si Stepanakert nga armenët. Armpushimi sipas propozimit të rus hyri në fuqi në 13 me orën lokale, ora 10 me orën tonë. Megjithatë, në zonë dëgjohen ende shpërthime të fuqishme. Kombëtarja shqiptare mund të përballet me një mbyllje të pjesëshme të stadiumit Air Albania, nëse tifozeria shqiptare shkakton sërish probleme në ndeshjet pritëse. Federata e futbollit është gjobitur me 40.000 euro për fishekzjarët e hedhura në fush në ndeshjen me Polonin. Nëse këto incidente do të përsëriten edhe në ndeshjen me Çekin, atëherë UEFA do të mbyllë dy tribunat pasportave, aty ku qëndrojnë kryesisht tifo grupet e kombëtares. Tifozeria shqiptare do të vijoj të mbahet në vëzhgim nga UEFA, ndaj Federata Shqiptare e Futbollit bën thirrje për përmbajtje në mënyrë që kombëtarja të mos penalizohet në rrugën drejt kampionatit evropian. Ndërkohë, Rumania do të luajë ndeshjen e radhës pa tifoz për shkak të banderolës që u shfaq në ndeshjen kundër Kosovës. Edhe Federata Rumune do të duhet të paguajë një gjob prej 52.000 euro. Në ndeshjen kundër Andorës do të lejohen vetëm fëmijët e shkollave dhe ata të ekipeve të moshave.
Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ndërkohë ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.pl në App Store dhe Google Play. Bashkë ndajemi këtu natën e mirë.